gjatë këtij rrugëtimi, po besoj që nuk ka qenë ose nuk është lehtë shumë. Vullnet mirë ka njerëz vullnet mirë të cilët edhe po durojnë sot e kësaj dite. Ka njerëz shumë të mirë. Unë jam i befasuar, jam i surprizuar. Sidomos më kam prek disa raste, desha ta veqoj një nëse mundem të përmend një rast. Kur është lajmëru, si me thonë, në një emision, në një nga radiot vendore, aty një dëgjus nga PEJA, nga logja e PEJAS, më ka thirë në telefon, për mes numri telefonit që ka gjetë në të shfaqën, edhe më ka thirë në telefon, më ka pyta, a jeni bashkëshorti Valdetis, i kam të regu që po, a mund të akohemi se desha t'ju takoj, të kontribuaj diçka për rastin e smundjes, jemi taku ditën që ka kërku, unë punoj në qendrën klinike universitare, edhe kur doli, ishte një moshatar me mua paka shumë, diçka e tillë, doli me bashkëshorten e ti dhe një vajzë që e mora vesh që ishte 10 vjeçare, ai tregoj që vajza e tij ishte smur me leukemi dhe gjatë kohës sa ka qenë shtrinë në klinikën e pediatrisë në qendrën klinike universitare, vajza e tij, 10 vjeçare, ka shkruar një libër me poezi dhe ka shit librin dhe parat e mbledhura nga shitja e librit mi ofroi 50 euro për Valdeten, për shërim të Valdetes. Më thonë, vajza me leukemi dhe më ka emocionu jashtëzakonisht shumë. Një gjest i jashtëzakonshëm, po besoj që tillen shumë. Shumë ka. Në kësi lloj rastes, dim të jemi shumë afër njëri tjetrit, po besoj. Edhe unë besoj, jemi shumë popull human, shumë popull mikpritës, dashamir, e mbështesim dikë kur ka nevojë, dhe pse fatkeqësisht pa e provu njeriu nuk e din, nuk ishte e lehtë kjo situatë kur bën publike një kërkesë për ndihmë. Ishte e rëndë kur mësohet dikush të jetoj me punë, me pastaj kur ballafaqohet me sfida të tilla të rënda, shumë e vështirë, por ishte pamundur. Thjesht ishte pamundur. Vlera shumë e madhe, rreth 800.000 euro. Ishte pamundur. Dhe u detyrum, po unë do të bëj çmos, do t'a lëviz do gur, kur them çmos brenda kufive normale, kam fjallin e ke parasysh. Normal. Për të siguru, për të arritë shumën e nevojshme, për të shëru Valdetja, për të asilë pranë vajzaj, sepse janë dy vajzë që e presin. Dy vajzë shumë të bukra? Pora dhe Eda, 6 vjeqare dhe 12 vjeqare. Shpejt kam u këty Valdetja të vajzat, dhe shëndosh e mirë.